Përshëndetje të dashur nëzënës, sot së bashku me ju do t'jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e gjuhës Shqipe do të bëjmë ushtrime rreth njësisë mësimore të drejta të fëmijeve. Ju lutem që së cilin nga ju t'i hapni librat në faqe 35. Le t'i përmendim disa nga të drejtat e fëmijeve. E drejta për një emër, e drejta për loj, e drejta për shkollim, e drejta për të thënë atë që mendon. Nëzënës të dashur, le ta lexojmë këtë tekst së bashku. Kam të drejtë të kem një emër, sepse të gjithë e kanë një emër. Kam të drejtë që të luaj, që të rritem e mos të vuaj. Kam të drejtë të them atë që mendoj, për ndryshe, si mund të them që jetoj? Kam të drejtë të kem prindërit e mi. Kam të drejtë të kem edhe një shtëpi. Kam edhe shumë e shumë të tjera të drejta që ju të rriturit mund t'i lexoni te konventa. Nëzënës të dashur, në këtë tekst u përmendën disa nga të drejtat e fëmijëve. Gjithashtu u përmend edhe konventa. Le ta rikujtojmë se çka ishte konventa. Konventa ishte një marrëveshje lidhur ndërmjet dy apo më shumë shteteve. Konventa për të drejtat e fëmijëve përmban të drejtat që duhet të gëzoj çdo fëmijë i botës. Të drejtat janë shumë të rëndësishme për jetën e fëmijëve. Ata janë të lumtur kur u plotësohen të gjitha të drejtat. Mirpo, krahas të drejtave, fëmijët kanë edhe detyra. Le të lexojmë disa nga detyrat. Detyra e fëmijëve janë që të respektojnë të tjerët. Detyra që të respektojë rregullat e shkollës. Detyra që të thot gjithmonë të vërtetën. Detyra që të tregoj përgjegjësi ndaj shkokëve, shoqeve dhe shkollës. Ndërsa për detyrë shtëpie, nëzënës të dashur, se cilin nga ju në fletore të juaja, shënoni se sa respektohen të drejtat të fëmijëve në qytetin apo fshatin e juaj. Nëzënës të dashur, kjo ishte e gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takufshim për sëri bashk.